Falënderimet i takojnë Zotit të gjithësisë. Pranoni përshëndetjet e mia kudo që jeni. Ne sot po flasim për afirmimet engjëllore. Ne jemi në gjendje të përforcojmë lidhjen tonë engjëllore, duke u kërkuar engjujve që të na ndihmojnë në arritjen e qëllimeve tona. Ne afirmojmë atë që besojmë dhe kjo bëhet realitet. Prandaj, ne duhet të pohojmë pozitivisht nëse dëshirojmë të shohim ëndrat dhe dëshirat tona të realizohen në jetë. Ne jemi në gjendje të përdorim afirmimet e engjujve për të ndryshuar sjelljen tonë, modelet e mendimeve, mendimet dhe qëndrimet tona, madje edhe për të përmirësuar shëndetin tonë. Kur thoni afirmimet tuaja, ndjehini dhe besoni se tashmë po ndodh. Thirrni engjujt tuaj mbrojtës dhe udhëzues për t'ju ndihmuar në riprogramimin e të menduarit tuaj. Theksoni engjujve tuaj, thuani: unë jetoj me dashuri dhe dritë dhe jetoj një jetë të lumtur dhe të përmbushur. Unë u alejoj engjujve të mi të më udhëzojnë mendimet, sjelljet, qëndrimet dhe besimet e mia. Pohoni engjujve tuaj, se doni që jeta juaj të jetë mbushur me bollëk dhe dashuri pozitive. Çdo gjë që unë takohem është e dobishme për zhvillimin tim. Mendja, trupi, shpirti im jetoj në harmoni për mirëqenjen time. Jeta ime është një gëzim dhe mbushur me dashuri. Lejoni engjujt tuaj mbrojtës dhe udhëzues të ju ndihmojnë në sferat e ndryshme të jetës dhe mos harroni të jeni mirënjohës dhe falënderues. Kur mësojmë se si të ndjejmë praninë e engjujve, ne mund të bëhemi të vetëdijshëm për arritjen e rastësive që ndodhin në jetën tonë dhe problemet tona duket se zgjidhin vetveten, shpesh në mënyrat më të papritura. Një numër pafund i engjujve është në dispozicion për të na ndihmuar në çdo kohë të caktuar. Ne gjithashtu kemi një apo dy engjuj mbrojtës që janë me ne që nga lindja dhe gjatë gjithë jetës sonë. Këta engjuj na ofrojnë urtësinë, ndihmën dhe këshillën e tyre, por ata kur nuk ndërhyjnë në jetën tonë, vetëm me vullnetin tonë të lirë, kur ne i lejojmë ata. Engjuj ndërhyjnë në jetën tonë, vetëm atëherë kur ne ndodhemi në rrezik për jetën. Nëse ne kërkojmë ndihmë dhe jemi të hapur dhe i lejojmë engjujt, ata mund të na ndihmojnë të shërojmë marrëdhëniet tona, shqetësimet për karrierë, financat, strehimin dhe çdo sfidë tjetër që mund të hasim në jetën tonë. Kur ne ju kërkojmë ndihmë engjujve, ne duhet ta bëjmë këtë nga një vend brenda vetes sonë, të dashurisë, besimit, përulësisë dhe qartësisë. Po, unë tani gjithë frikrat, dyshimet, shqetësimet e mia u adhë engjujve në mënyrë që ata të mund të transformojnë dhe të shërojnë në udhëzim, ndihmë dhe mbështetje mua. Unë ju kërkoj ndihmë engjujve në lidhje me aspektet familjare dhe marrëdhëniet e jetës sime. Unë vlerësoj bekimet e shumta në jetën time. Unë besoj në dritën e mbrendshme. Lejoj engjujt të më udhëzojnë. Unë jam e hapur për të marrë dhe pranuar ndihmë dhe ndihmë nga engjujt e mi, mbrojtës, udhëzues, për sferën shpirtërore dhe njerëzit e tjerë në jetën time. Unë jam e hapur dhe pranuese për të marrë udhëzim dhe ndihmë nga engjujt në mënyra më të pazakonta
dhe të papritura. Unë jam plëtsisht e përkrahur dhe rrethuar dhe dashur nga Engjujt, dhe unë me sukses ka manifestuar begati, pasuri dhe bollëk në jetën time. Unë kërkoj dhe lejoj Engjujt të më ndihmojnë se cilat zgjedhje duhet të bëj, cilat hapa duhet të marë për mua dhe të dashurit e mi. Unë jam në rrugën e drejtë të jetës ime dhe gjithçka po shkon në planin hyjnor. Unë dëgjoj udhëzimet nga Engjujt në lidhje me të gjitha aspektet e jetës ime, dhe unë besoj në dashamirësinë e universit. Unë jam mirënjohëse e pafund e Engjujve të mi mbrojtës dhe udhëzues. Unë e hap mendjen dhe zemrën time që të dëgjoj mesazhet që më vijnë nga Engjujt e mi. Unë nderoj dhe respektoj veten time në çdo nivel. Unë jam e hapur ndaj mendimeve dhe ndjenjave të mia intuitive dhe unë ndërmarr veprime pozitive siç më udhëzohet nga Engjujt. Unë kam besim dhe besim te vetja ime. Dëshirat e mia janë realizuar. Besoj se të gjitha do të hyjnë në planin hyjnor në jetën time. Mbajtja në kontakt me Engjujt ndihmon për të harmonizuar mendjen dhe zemrën tuaj me veten tuaj më të lartë. Ju mund të rrethoheni nga Engjujt sa më shumë që ju pëlqen, dhe është e këshillueshme që Engjujt të rrethojnë të dashurit tuaj, fëmijët, partnerin, familjen e kështu me radhë. Kur ne me ndërgjegje angazhojmë Engjujt në synimet e përzemërta, duke kërkuar ndihmën dhe mbështetjen e tyre, gjëra të mrekullueshme do të ndodhin në jetën tonë. Ju do të ndihmoheni në mënyra të papritura, nga burime të paparashikueshme dhe të papritura. Engjujt janë të dërguar nga Zoti, dhe fokusi i tyre i vetëm është të na ndihmojnë të rritemi dhe të lulëzojmë materialisht dhe shpirtërisht. Shumë mirënjohje, falënderime për Engjujt e mi mbrojtës udhëzues. Unë ju falenderoj që ishit me mua.